Ambasadoria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, Yuri Kim, u bëri sot një tjetër thirrje partive politike për të angazhuar kundër korrupsionit gjatë përzgjedhjes së kandidatëve për deputet. Ai citoi të nominuarin e presidentit të Shteteve të Bashkuara Joe Biden për sekretar shtetit Tony Blinken në seancën e tij para Senatit disa ditë më parë, se ne duam, tha ai, të lartësojmë punën në luftimin e korrupsionit. Ambasadoria Kim tha se paralajmërimi i njohur për masën e zyrtarëve të korruptuar mbetet i vlefshëm, ndërsa partitë përgatiten për zgjedhjet, udhëheqësit do të mbajnë përgjegjësi për ata që garojnë nën flamurin e tyre. Ajo kërkoi të kontrollohen kandidatët, të mos promovohet korrupsioni, të mos fyen votuesit dhe të mos minohet demokracia shqiptare. Disa ditë më parë, ambasadori amerikan Kim u takua me drejtuesit e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ku nënvizoi mbështetjen e Shteteve të Bashkuara për t'u përgjigjur kërkesave të popullit shqiptar për politikë më të pastër, duke filluar me politikanë më të pastër. Në këtë takim, ambasadori amerikan vuri në dukje masat e marra nga sekretari amerikan i shtetit ndaj disa ish-zyrtarëve shqiptar të dyshuar për korrupsion, të cilat sishte soja jo janë ende në fuqi. Mesazhi i sotëm është pjesë e një përpjekje të vazhdueshme të diplomatëve amerikan për dekriminalizimin e politikës shqiptare. Ambasadori amerikan Yuri Kim kërkoi përmes një letre publike drejtuesve të partive politike disa muaj më parë të marrin masa që kandidatet e tyre për deputet të mos jenë subjekti ligjit për dekriminalizimin. Shtetet e Bashkuara janë të angazhuar në luftën kundër korrupsionit dhe qëndrojnë në krah të secilit që kërkon të ndalojë zyrtarët e korruptuar të veprojnë në mënyrë të paligjshme dhe pa dëshkuar, shkroi ambasadori amerikane, duke theksuar se Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë të përdorin të drejtën e tyre për të ndaluar hyrjen në territorin amerikan zyrtarëve të korruptuar. Një masë e tillë është marrë deri tani ndaj deputetit Tom Doshi, ish krye prokurorit Adriatic Lalla dhe ish kryetarit Bashkisë së Durrësit Vangjush Dako, ndërsa mbi 170 zyrtarëve të tjerë ju është refuzuar viza. Aktualisht, partitë politike në Shqipëri ka nisur përzgjedhjen e kandidatëve për deputet në zgjedhjet parlamentare të 25 prillit. Procesi është i hapur në vazhdim e sipër dhe forcat politike po bëjnë pak publikime mbi emrat e mundshëm dhe vetëm një pjesë e vogël e tyre janë të sigurt në lista për shkak të posteve të larta që mbajnë nëpër parti. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.